Rindërtimi pas dëmeve që shkaktoi tërmeti 26 nëntorit të 2019-s ka qenë kryefjala e qeverisë në dy vitet e fundit. Herë me premtime e herë me propagandë, qeveria mburret me punën e bërë deri më tani. Por për ata që e vuajtën drejt për drejt shkatrimin, situata po bëhet keqe më keqe. Disa familje në Durrës, pallati cilve u dëmtua dhe u vendos të shëmbej, presin prej më shumë se dy vitesh ndërtimin e objektit të ri. Ata dolën në protest të shtunën duke apeluar për zgjidhje. E si mund duke, dhe më dhënë, nuk është se ka filluar asnjë lloj mase për pjesën e ndërtimit. Kompania e tenderimit duhet kishe filluar punimet, dhe më dhënë, prej kohësh, ndërkohë ka filluar punimet pas 3 muajsh. Kjo muhabet, dhe më dhënë, duhet ishe zgjidhur mërë në 2 viteve, si që ka gjendë premtimi fillestar i kryeministrit, por përmbushet viti 3, dhe ne akoma, dhe më dhënë, nuk kemi parë asnjë një lloj. Ti vën në dieni banorët se si po veprohet për ndërtimin ashtu. Jo, mua më duket një gjë në ajër. Për të distatën e era, ta thanë se objekti i ri nuk po bëhet sipas parametrave të duhura. Ka bërë një grop që nuk është as 1 metër e thellë, 80 cm dhe pretendohet domethënë që do zhvillohet një objekt për 7 katësh sipër saj. Dhe ne si banor jemi domethënë të frikësuar nga fakti që ajo i themeli nuk është adekuat për atë që do ndërtohet. Përveç frikësimit që s'u ka ikur akoma tmerri banorëve nga rënja, tani janë tmerruar akoma nga mënyra se si po veprohet për ndërtimin. E kësaj banese. Nuk e dim se deri ku do shkoj, si do shkoj, dhe si është ky projekt në përputhje me ne 20 familjarët. Banorët shprehen se për të çdo premtimi të pambajtur, sot askush nuk u jep informacion në lidhje me objektin, i cili ndodhet në lagjen 18 të qytetit bregdetar.